Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për atë që dyshohet se është një keqpërdorim, i të dhënave personale nga ana e Partisë Socialiste. Ka pasur një denoncim në portalin Lapsi.al, nga ana tjetër SPAK ka nisur një proces verifikimi, por do ta diskutojmë më gjërësisht në studio me zotin Ledio Brau, avokat. Mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Dua të ndalemi dhe të analizojmë fillimisht nëse përbën vepër penale nxjerrja e të dhënave personale të qytetarëve për arsye të fushatës elektorale? Një nga nenet e kodit penal është neni 328A, që ka parashikimin e përdorimit të funksioneve publike për gjatë periudhës së fushatës zgjedhore, pra kur të mirat publike përdoren për qëllime elektorale. Një nga rastet mund të jetë dhe i përdorimit të databazave që organet publike administrojnë, dhe janë databaza që kushdo që jep pëlqimin për përdorimin e tyre për çështje shtetërore dhe jo për përdorimin nga parti politike të dhënave në këto baza zgjedhore. Ajo që kam parë unë nga lajmet, pra ishte portali Lapsi.al që bëri një denoncim lidhje me këtë çështje. Dy nga elementet që dukeshin si dëna personale dhe që janë dëna personale në bazë të ligjit për mbrojtjen e dënave personale. Para është numri personal, që është numri i identifikimit, ID-ja që është unik për çdo person, dhe dyta është vendi i punës. Sa i përket numrit personal, edhe në kodin zgjedhor, në listat zgjedhore që përbëhen nga disa përbërës, një nga përbërësit është dhe numri personal, por është një dhënë që nuk publikohet. Pra dhe listat zgjedhore, kur publikohen pa numrin personal. Po ashtu vendi punës nuk është përbërës zgjedhor dhe për këtë arsye vendi punës ka të bëjë me çështje ekonomike të gjithë secilit, kështu që konsiderohet e dhënë personale. Janë pikërisht këto dy përbërës që gjenden të paktën në ato denoncim tek Lapsi.al, që hedhin dyshime për përpunimin e dënave personale në mënyrë të pa autorizuar. Patjetër që këtu ka nevojë për një hetim të thelluar, sepse nuk besoj se aty ironike ishte që ishin dhe prokurorët e SPAK-ut, ishin pjesë e këtij informacioni, dhe madje arrijej deri në pikën që parashikoi se çfarë bindjesh politike kishin ata, ishin bindje, pra ishin konfirmime të sigurta apo jo, apo ata gazetar, artist, apo se si kishin ndryshuar nga 2013 në 2021 ishin bindjet politike të prokurorëve. Kjo patjetër që është dyshim, patjetër që ka nevojë për një hetim. Sa i përket kompetencës, duhet të jetë kompetencë SPAK-ut, sepse nëse ky informacion ka dalë nga Akshi apo nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve në lidhje me punësimin e individëve. I-Albania është Akshi që administron I-Albanian, është Akshi, pra kontrata që çdo qytetar lidh në momentin që hap një account në I-Albania, lidhet me Akshin dhe Akshi është përpunuesi i të dhënave. Ndërkohë që databazën e gjithë personave të punësuar në Republikën e Shqipërisë ka po ashtu dhe Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve për shkak të deklarimeve që çdo person juridik bën, qoftë ky shtetëror siç është organi prokurorisë, qofshin këto shoqëri tregtare private të cilat deklarojnë punonjësit. Po flasim për sigurimet shoqërore. Për sigurimet shoqërore. Pra, varet se ku ka dalë ky informacion. Mund të jenë informacione të ardhura nga censusi që është bërë në Shqipëri për shembull, sepse ka pasur edhe disa dyshime në këtë rast. Nuk e di sa e mundur është që nga censusi të dalin të dhëna personale, numër personal, por megjithatë nuk është informacion publik. Për aq kohë sa ligji për mbrojtjen e dënave personale i konsideron këto dy elementë si element të dënave personale, patjetër që ato nuk mund të përpunohen pa lejen e personit. Dhe i kisha për pjesën e kompetencës, pra nëse do hetohet në raport me këto dy institucione, pra me Akshin apo me Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, mund të jetë hetimi duhet të jetë objekt i SPAK-ut. Pra i prokurorisë të posaçme, po konsiderohet krim zgjedhor në këtë rast, jo nëse ka dalë nga këto institucione? Jo për shkak të krimit zgjedhor. Pra, në krimet zgjedhore duhet kemi parasysh kompetencë SPAK-ut janë vetëm korrupsioni pasiv dhe korrupsioni aktiv në lidhje me zgjedhësit.
Ndërkohë që veprat e tjera, shitblerja e votës. Vetëm ky element. Vetëm ky element është hetim nga SPAK-u, por për faktin se kemi të bëjmë me institucione qendrore të parashikuara me ligj, siç janë Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve apo Akshi, për shkak të këtyre institucioneve mund të jetë hetimi kompetencë e SPAK-ut. Dhe kur i takon prokurorive të rrethave, për shembull, nëse prokurorive të rrethave i takon në raste të tjera, por gjithmonë kjo duhet dalë nga hetimi. Pra duhet kryen veprimet hetimore, nëse do shihet që nëse inicion hetimin në një prokurori rrethi, për saktë prokuroria rrethit gjyqësor Tiranë, nëse ka element që sa i përket kompetencës nuk i takojnë asaj, në atë moment ajo bën kalimin e kompetencës pranë SPAK-ut. Nëse hetimi nis kryesisht nga SPAK-u, të paktën ndonjë informacion që ka qarkulluar sot, fliti për verifikime, nuk e di çfarë do të thonë. Si e konsideroni këtë? Çfarë do të thotë verifikim? Çfarë do duhet bëj posaçërisht SPAK për këtë? Atëherë, do të kemi parasysh që nuk është hera e parë që prokuroria nis një hetim në bazë të informacioneve të bëra publike, sepse hetimet nisin dhe kryesisht, sidomos kur bëhet fjalë për vepra të tilla. Në këtë rast është hetim kryesisht apo verifikim, ndjes? Verifikim nuk ka, pa regjistruar një përshëndim penal, nuk e di se si mund të bëhet verifikim. Ndaj më duket një informacion, unë ju referova dhe faqes zyrtare të prokurorisë posaçme, nuk kishte një komunikim dhe një njoftim lidhje me këtë çështje, por megjithatë unë uroj që të kryen veprimet e domosdoshme dhe të hetohet në lidhje me këtë rast, pasi është e pakonceptueshme që vetë prokurorët e SPAK-ut të jenë pjesë e databazave të tilla, dhe ajo duke që nuk ishte një listë, thjesht një listë e përpunuar, duke që ishte një sistem, për aq kohë sa të gjithë dënat ishin të azhurnuara. Dhe aty bëj fjalë për prokurorë që janë pjesë e SPAK-ut, bëj fjalë ishte emri i Ardian Voranit që ishte konsiderohej si punësuar në gjykatën administrative. Pra bëhet fjalë për të dhëna që janë azhurnuar së fundmi dhe jo për të dhëna të vjetra që mund të jenë mbledhur ndër vite nga Partia Socialiste. Pra patjetër që ka nevojë për një hetim të thelluar, për të parë nëse Partia Socialiste ka shfrytzuar organet publike, ka shfrytzuar administratën publike dhe informacionin të cilin qytetarët e kanë dhënë për çështje të tjera, sidomos gjatë pandemisë në lidhje me portalin Një Albania. Keni besim se do të ndodhë që para zgjedhjeve ne të kemi një përgjigje apo nisje të hetimeve për këtë çështje, nëse do të konsiderohet ose jo krim zgjedhor, nëse do të hetohet nga SPAK? Patjetër që është nevojshme që të iniciohet, të regjistrohet një procedim penal në lidhje me këtë çështje. Se sa e shpejt mund të jetë, duhet të kemi parasysh që kemi të bëjmë vetëm 2 javë kanë mbetur nga data e zgjedhjeve. Se sa e shpejt do jetë hetimi, këtë nuk mund të them, nuk besoj se mund të jetë një hetim aq i shpejt sa të përmbyllet një harë kohor të tillë. Po të paktën është e domosdoshme që SPAK-u apo prokuroria rrethit gjyqësor Tiranë, kushdo që do të fillojë hetimet, të thrasë në cilësinë e personave që kanë dieni, titullar të tyre institucioneve që kanë databaza të tilla dhe të bëj pyetje të përkatëse në lidhje me dyshimet që mund të ketë se nga mund të ketë dalë ajo databazë. Po mund ta çojë deri në fund SPAK këtë çështje? Patjetër që mund ta çojë deri në fund. Nëse do vjet re që ky informacion ka dalë nga titullar të institucioneve qendrore, patjetër që është kompetencë e SPAK-ut dhe duhet ta çojë deri në fund. Është e verifikueshme në fakt nga kanë dalë këto të dhëna, është mundësia që të verifikohet? Atëherë e para është nëse ky është një sistem online, pra nëse funksionon online apo offline, këto janë element teknik, SPAK-u i ka të gjitha kapacitetet besoj që të hetojë vepra të tilla. Nuk është hera e parë që në Shqipëri hetohen vepra të tilla, që kanë të bëjnë me ndërhyrje kompjuterike apo me ndërhyrje në sisteme të lloj. Kur janë hetuar më përpara? Jo këtë këtij lloji specifikisht në fushatën zgjedhore, por krime të tjera kompjuterike. SPAK-u ka hetuar dieninë time edhe sa i përket kriptomonedhave. Kështu që i ka të gjitha kapacitetet që ta hetojë edhe këtë rast dhe të verifikojë se nga janë marrë ato të dhëna. Të pyeten persona konkret në Partinë Socialiste që kanë pasur akses në këtë databazë dhe nga e kanë marrë këtë databazë. Pra, nëse nuk bëhen pyetje, pra nëse nuk thirren persona që t'japin shpjegime në lidhje me këtë çështje, kjo dosje mund të ketë njëjtin fat si dosja e Dibrës, që miku Afati kaluan Afatit dhe nuk u morë në përgjegjësi penale askush, sepse prokuroria e krimeve të rënda asaj kohe apo prokuroria e Dibrës as nuk dënjuan që të thërrisnin persona që kishin qenë në përgjim për të pyetur në lidhje me ato që kishin deklaruar.
Dhe kjo dosje, nëse do lihet pa kryer asnjë veprim, patjetër që nuk do ketë asnjë sukses. Partia Socialiste nga ana tjetër i ka mohuar gjitha akuzat, ka thënë se këto janë të dhëna cilat janë marrë drejt për drejt nga zgjedhësit, janë të dhëna që janë mbledhur me dëshirën e tyre. Pra kanë qenë zgjedhësit cilët e kanë deklaruar numrin e telefonit apo edhe dhënat e tjera personale. Edhe nga ana e Albanias ka pasur një deklaratë ditën e dieshme që nuk kanë dalë këto dhëna nga databaza e tyre. Si e shikon këto argumenta? Realisht duhet kushdo do ishte naiv që të besonte që Partia Socialiste do bënte një deklarim të ndryshëm nga ky, apo i Albania të bënte një deklarim të ndryshëm. Nëse do bëj fjala për qytetar të thjesht apo militant të Partisë Socialiste, patjetër që do ishte krejt normale që të ishin dhe vendet e punës, pra ti deklarojnë me vullnetin e tyre dhe vendet e punës, dhe numrin e telefonit, dhe bindjet partijake. Po kur bëhet fjala për gjyqtar të gjykatës administrative të apelit, për prokuror të SPAK-ut, më duket pak e çuditshme që ata i kanë dhënë me dëshirën e tyre numrin e telefonit, bindjet politike dhe mund të kenë qenë këto interpretime të bëra nga ata që cilësohen patronazhistët? Patronazhistët nuk e di, unë jam shumë kurioz ta njoh këtë patronazhistin e prokurorëve të SPAK-ut, mbasi mund të jetë një punonjës punon në SPAK përderisa ka informacion për të gjithë prokurorët e SPAK-ut, por gjithsesi është e çuditshme dhe gjithë këto personazhe kanë dhe një detyrim publik për të bërë ditur nëse i kanë dhënë me vullnetin e tyre këto të dhëna. Nëse i kanë dhënë me vullnetin e tyre, pastaj është çështje tjetër. Por të paktën për këto personazhe publike që dolën, patjetër që duhet shprehen ata nëse janë pikërisht ata që kanë shprehur vullnetin për të dhënë numrin e telefonit dhe për të deklaruar vendin e punës lidhje me këto çështje. Nëse në këto hetime që do të zhvillohen, do të verifikohet apo do të gjenden fakte që ka pasur shkelje dhe ka pasur abuzim me të drejtat e qytetarëve, mbi kë bie përgjegjësia? Përgjegjësia bie patjetër mbi titullarët e institucioneve që kanë nxjerrë këto dhëna. Ligji për mbrojtjen e dhënave personale e bën të qartë që këto dhëna dhënat personale nuk mund të jepen pa dhënë pëlqimin personi konkret. Do të bëj fjalë të paktën me sa lexohen media për 960.000 votues apo mbi 900.000. Mbi 910.000 votues që kanë dhënë pëlqimin. Nuk e di se ku kanë qenë këto 910.000. Rreth 1 milion qytetarë. Pra rreth 1 milion qytetarë shqiptarë që kanë dhënë pëlqimin, nuk e di në ç'ë platformë. E vetmja platformë besoj që ka pasur një akses të tillë mund të vetëm i Albania, ose drejtoria e përgjithshme të tatimeve mbas personave që deklarojnë në të punësuarit. Unë besoj se ka nevojë për një deklaratë në këtë rast dhe nga komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale, Nuk ka pasur ende një reagim. I cili po ashtu duhet nis një hetim kryesisht, flas për hetim administrativ, lidhje me këtë çështje, sepse ka të bëjë konkretisht me ligjin për mbrojtjen e dhënave personale, që është dhe ligji mbi të cilin funksionon ky komisioner. Pra patjetër që ka nevojë për të hedhur dritë mbi këtë çështje, sepse është e patolerueshme që të dhënat të tilla të dalin dhe të bëhen sensitive, aq më tepër kur bëhet fjalë edhe për punësimin, pasi siç e dimë dhe nga e kaluara, punësimi shpesh është bërë shkak për presione, sidomos në administratën publike, për të dhënë votën kundrejt një partie apo një partie tjetër. Pra të gjitha këto janë fenomene që duhet i jepet fund, dhe kësaj i jepet fund vetëm duke zbatuar ligjin të paktën një herë. Do të ndihmonte në këtë rast një padi që mendohet se do të dorëzohet dhe është deklaruar edhe publikisht nga Partia Demokratike? Patjetër që mund të bëhet një kallëzim penal, por nga elementet që kanë dalë në media dhe nga mënyra se si ka funksionuar deri tashmë me hetimet të këtij niveli, nuk besoj se është i nevojshëm një kallëzim penal, por prokuroria duhet nis patjetër kryesisht hetimet lidhje me këtë çështje. Po gjithsesi një kallëzim do të ndihmonte. Si e shihni në faktin që Partia Demokratike do të angazhohet edhe për këtë çështje, ka cilësuar si një skandal? Po normalisht duke qenë parti e opozitës, duke mos pasur përfaqësim në organet publike, në administratën publike, e sheh si një mënyrë e cila mund të sjellë probleme si përket të votuesve potencial të opozitës lidhur me këtë çështje, pasi për shkak të dhënave të tilla ata të gjithë mund të jenë subjekti i presioneve që mund të bëhen. Nëse verifikohet se këto dhëna kanë dalë nga drejtoria e tatimeve ose nga i Albania pra nga Akshi, çfarë do të thotë kjo? Sa e rëndë është kjo situatë? Për mendimin tim patjetër që është shumë e rëndë.
patjetër që hedh hije dyshimin në çdo platformë shtetërore elektronike ku qytetarët shqiptarë kanë dhënë të dhënat e tyre. Kjo është problematike edhe sa përket, me sa mbaj mend, në një nga qelizat e databazës ishte fakti nëse personi është emigrant apo jo. Pra, nëse pas ka një databazë të tillë që verifikohet kush janë emigrantët dhe kush nuk janë emigrant, atëherë është pak e çuditshme sepse në regjistrin e emigrantëve, i cili do të shërbente edhe për të dhënë atyre drejtën e votës, kishte vetëm 900 shqiptarë të regjistruar deri para një muaji e gjys. Ndërkohë që në databazën që posedonte Partia Socialiste ishte mundësia që të verifikojë çdo person nëse ishte emigrant apo jo. Pra, kur një databazë funksionoga për Partinë Socialiste, atëherë pse nuk janë regjistruar të gjithë emigrantët dhe të bënte të mundur dhe votimin e tyre në këto zgjedhje. A konsiderohet shkelje e të drejtave të qytetarëve fakti që në telefonat tanë vinë vazhdimisht telefonata nga ata që konsiderohen sondazhet partive politike? Kjo është çështje që edhe këtu varet, këtu patjetër që ka problematik edhe kjo. Kjo nuk dihet nëse pjesa e numrit të telefonit është një dhënë që jepet nga kompanitë e telefonisë celulare, apo jepet nga e-Albania, apo nga struktura të tjera që kanë numrat e telefonit. Pra kjo është më diskutueshme, patjetër që është shqetësuese. Nuk mund ta klasifikoja dot si vepër penale të keqpërdorimit të thirrjeve telefonike, por megjithatë problematike është situatë. Kjo ka ndodhur edhe më parë, mbaj mend dhe gjatë pandemisë, merrnim telefonata ku dilte nga krahu tjetër i telefonit kryeministri që jepte mesazhe për pandeminë, për të larguar. Pra, kam përshtypjen kjo është diçka tjetër, por megjithatë në Shqipëri është pak problem, pjesa e mbështetjes dhënave personale nuk kanë njohuri të duhura dhe ndaj abuzohet me këtë çështje dhe nga kompanitë ndryshme që kanë akses tek numrat e telefonit. Gjithatë mbetet pra çështje e verifikimeve. Çështje e verifikimeve, çështje e hetimit. Meqense jemi edhe në minutat e fundit, si e ke parë se po ecën fushata, mendon që do të intensifikohet gjua e ashpër, retorika e ashpër në këto 2 javët në vijim, dhe cilat konsideron dhe zona të nxehta? Nuk mund të jap shpjegime të tipit se kush konsiderohet zona e nxehta, por patjetër që fushata do vi duke u intensifikuar në të ardhmen, dhe do kemi parasysh që dhe kandidatët vetvete do nisin tashmë që është miratuar dhe fleta votimit, për shkak dhe të faktit që fushata bëhet me numra, fleta votimit bëhet me numra, do intensifikohet edhe sa i përket numrave për çdo kandidat. Pra do ketë një fushat më të fortë tashmë dhe brenda llojit, patjetër me subjekteve po, por dhe brenda llojit për të marrë një numër sa më të madh votave preferenciale nga kandidatët për shkak të sistemit të ri. Unë uroj që fushata të vazhdojë të jetë në përputhje me rregullimet që parashikon Kodi Zgjedhor dhe ditën e zgjedhjeve të kemi realisht zgjedhje të lira dhe të drejta. Dhe të pranuara në fund, po kjo mbetet për të parë pastaj në vazhdim. Do të jetë më lehtë për shqiptarët të vendosin nëpërmjet numrave dhe jo emrave siç ishte. Unë personalisht kam qenë pro emrave, u vendos që të jetë me numra, kjo e bën fushatën të tillë, pra dhe qytetarët e bën domosdoshme për ta që të kenë njohuri më të thelluara për mënyrën si do të votohet. Pra gjithë secili që ka një kandidat preferencial duhet të di numrin e subjektit dhe numrin e kandidatit në qarkun përkatës, në mënyrë që të shprehë vullnetin e tij ashtu siç e mendon në fletën e votimit dhe votat llogaritet pikërisht ashtu siç kërkon votuesi. Është e mjaftueshme koha për të bërë një sensibilizim pra për mënyrën se si votohet, informimin më saktësisht? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka ndërmarrë një fushat agresive për informimin e qytetarëve, tashmë për mënyrën e votimit, për emrat e kandidatëve në çdo qark, dhe patjetër që do ketë ndikime dur, por duhet kemi parasysh që dhe vetë partitë politike kanë gjithë interesin maksimal që t'i edukojnë zgjedhësit në mënyrë që ata ditën e zgjedhjeve të shkojnë dhe të votojnë pikërisht sipas bindjeve të tyre. Pra, fushata është e tillë, si nga fushata flas për fushatën për mënyrën e të votuarit, si nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por dhe nga partitë politike. Do të shihet pas rezultatit se sa vota të pavlefshme ka, qofse numri i votave të pavlefshme është shumë më i madh se sa çka qenë më parë, patjetër që do kemi një dështim të sistemit sa i përket informimit të qytetarëve.
Nëse votat e pavlefshme janë aty siç kanë qenë herët e tjera, i bie që ka funksionuar, por ajo që do parë tjetër është se si e kuptojnë qytetarët pjesën e votës preferenciale. Pra të votojnë atë kandidat që ata duan. Kjo ndoshta nuk do të verifikohet dot, sepse pavarësisht se vota mund të jetë e vlefshme, mundet që mos të jetë shprehur vullneti i votuesit, por në fund fare kemi votë vlefshme. Kjo është më komplikuar. Faleminderit edhe një herë Ledi Obramo për intervistën. Faleminderit ju.